Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të japin 550 milion dolar ndim ushtarake për Ukrainën. Në zyrtar të lartë amerikan njoftuan dje se ndima e re ushtarake përfshin sistem modern raketash. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare John Kirby tha se armët e reja synojnë të forcojnë reagimin e trupave ukrainase për të sëmbrapsur sulmin rus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë që në nisje të luftës në Ukrainë më shumë se 8 miliard dolar ndima.